Përshëndetje të nderuar teleshikues, jemi takuar në minutat e ditarit informativ këtu në RTS Gjirokastra, kundër të tjera sot do të ndiqni. Kryeministri Edi Rama në rubrikën Sy më sy i ka kthyer përgjigje komentuesve teksa ka premtuar rritjen e pagës minimale. Ai paralajmëroi të rinjt për rrezikun e përdorimit të VPN-s për të kyçur në TikTok. Një nga ekonomistët më të njohur në Shqipëri, profesor doktor Arben Mala, ishte sot në Universitetin e Gjirokastrës, ku për studentët dhe pedagogët mbajti një leksion të hapur, kostot e luftës tregtare dhe sfidat e Shqipërisë. Ishte tema e përzgjedhur, marrshkas nga rritja e tarifave doganore prej SBA-ve. Vitet e fundit po shikohet një interes i shtuar i të rinjve për të bërë pjesë e rekrutimeve ushtarake, ku sipas Joanë Dandilit, shefi i qendrës së personelit të rekrutimit për qarkun e Gjirokastrës, djemtë dhe vajzat e reja kanë mundësi të shumta si rritje profesionale dhe ekonomike. Sot kemi udhëtuar drejt fshatit Palokastër në njësinë administrative Cepo të bashkisë i Gjirokastër. Ndodhet 5 kilometra larg nga autostrada Gjirokastër-Tepelen dhe është një ndër fshatrat më të hershëm të kësaj zone, me histori, tradita të hershme dhe banorë të dashur, punëtorë e tepër mikpritës. Ju njohim tani më gjerësisht. Kryeministri Edi Rama në rubrikën Sy më sy ka kthyer përgjigje komentuesve teksa ka premtuar rritjen e pagës minimale. Ai paralajmëroi të rinjt për rrezikun e përdorimit të VPN-s për të kyçur në TikTok. Kreu i qeverisë Edi Rama përgjatë rubrikës Sy më sy, ku komunikon drejt për drejt me komentuesit, premtoi se vitin pasardhës do të ketë rritje të rrogës minimale. Ai shpjegoi se në qershor do të vendoset rroga minimale të jetë 500 euro, e kjo do të futet në fuqi me 1 janar të 2026-s. Paga minimale në qershor do të vendoset që të bëhet 500 euro dhe do të hyjë në fuqi në 1 janar në vitin tjetër. Sepse paga minimale nuk është kaq e thjeshtë sa duket, sepse do t'ja imponosh kompanive. Kompanitë kanë mundësitë ose pamundësitë e tyre. Vetëm unë dhe Partia Socialiste mund ta kyçim Shqipërinë në Bashkimin Evropian, kështu u shpreh kryeministri Edi Rama, teksa kërkoi votën e shqiptarëve me 11 maj. Motiva ime është më e qartë se kur, më e kthjellët se kur, më e dukshme se kur. Shqipëria në Bashkimin Evropian. Keni një gjë kundër kësaj? Dhe gjithë kjo rrugë ka qenë një rrugë e mundimshme patjetër, por për ta sjellë punën këtu, jemi një hap larg. Mëtej Rama paralajmëroi sërish të rinjat që të mos përdorin VPN-n për të kyçur në TikTok, duke thënë se rrezikojnë të dhënat e tyre personale. Një nga ekonomistët më të njohur në Shqipëri, profesor doktor Arben Mala, ishte sot në Universitetin e Gjirokastrës, ku për studentët dhe pedagogët mbajti një leksion të hapur. Kostot e luftës tregtare dhe sfidat e Shqipërisë ishte tema e përzgjedhur marrshkas nga rritja e tarifave doganore prej SBA-ve. Lufta tregtare ishte në fokus të leksionit të hapur që profesor doktor Arben Mala mbajti sot në Universitetin e Qrem Çabej në Gjirokastër. Në fjalën e tij për student dhe pedagog të këtij universiteti u shpreh se sot bota është në shqetësimin e madh të rritjes së tarifave për importet nga presidenti amerikan, duke renditur edhe pasojat. Është e vërtetuar shkencërisht në gjithë historinë e zhvillimit ekonomik që tarifat e rritura rrisin inflacionin. Rritja e inflacionit zvoglon të ardhët atyre që ka në xhep të gjithë. Në momentin që bien të ardhët disponueshme, ka më pak konsum. Në momentin që ka më pak konsum, ekonomia bie. Ekspertët mendojnë që ekonomia amerikane mund të shkojë deri në recesion. Çka do të thotë që rënja e rritjes ekonomike të ekonomisë amerikane, që është një nga ekonomitë që udhëheq ekonominë globale, do të krijojë pasoja negative pasaj edhe të vendet e tjera. Ose ekspertët në Itali kanë parashikuar që lufta tregtare, në kushtet kur Italia ka borxhe të larta dhe kosto të rëndë të borxhit publik, mund të shtyjë ekonominë italiane drejt një situate që mund të ketë një përkeqësim të zhvillimit të saj ekonomike deri në stagflacion. Ajo çka sugjeron Malaj për një Shqipëri me ekonomi më të qëndrueshme dhe të pandikuar nga luftra tregtare është qeverisja në nivel vendor, po dhe qendrore, në Shqipëri duhet këtë parasysh cilat janë kanalet që do ta prekin Shqipërinë nga rritja e tarifave, cilat janë sektorët, cilat janë grupet sociale që do të penalizohen më shumë, dhe më shumë penalizohen të varfrit dhe klasa e mesme, dhe cilat janë, si thuash, strategjitë afatmesme dhe afatgjatë për ta bërë ekonominë tonë që të rritet me ritme më të larta, të rritet në mënyrë të qëndrueshme, jo sa herë të shtin kriza
në Amerika apo në BE të dridhet ekonomia shqiptare, dhe nga ana tjetër na duhet një rritje ekonomike që të jetë më e drejtë. Çka do të thotë që sot bota prodhon pasuri pafund. Ai sa 8 miliarderët më të mëdhenj në botë kanë pasuri sa 3.5 miliard njerëz. Kjo pasuri e përqendruar në pak duar ka rrit pabarazinë. Pabarazia rrit zhgënjimin, prandaj i këndej njerëzit, dhe njëkohësisht pabarazia duke rritur zhgënjimin, prish kohezonin social, e bën të paqëndrueshme situatën politike dhe rëndon më shumë situatën ekonomike. Malaj është një mik i vyer për Universitetin e Gjirokastrës, i cili po jep kontributin e tij për ndërkombëtarëzimin e këtij institucioni akademik. Vitet e fundit po shikohet një interes i shtuar i të rinjve për të bërë pjesë të rekrutimeve ushtarake. Sipas Joanit Andilit, shefi i qendrës së personelit të rekrutimit për qarkun e Gjirokastrës, djemtë dhe vajzat e reja kanë mundësi të shumta si rritje profesionale dhe ekonomike. Në qarkun e Gjirokastrës ka një rritje të interesit të rinjve për të bërë pjesë e forcave të armatosura. Ky trend është një shenjë se rinia po e shikon me optimizëm mundësinë që ofrohet nga ushtria dhe po e merr seriozisht mundësinë për të ndihmuar në forcimin e strukturave të sigurisë dhe mbrojtjes kombëtare. Forcat armatosura ofrojnë një mundësish dhe përfitime të jashtëzakonshme për të gjithë të rinjt dhe të reat që zgjedhin të bëhen pjesë e këtij institucioni të rëndësishëm. Disa nga këto përfitime janë programet e studimit të ciklit të parë që forcat armatosura ofrojnë. Janë 3 programet, të cilët janë teknologji informacioni në fushën e mbrojtjes, teknologji komunikimi. Gjatë programit të studimit, forcat armatosura ofrojnë akomodim dhe ushqim me 3 vakte për të gjithë fituesit e këtij cikli. Dhe Andili gjithashtu vë në dukje se kjo tendencë po jep ushtrisë një imazh të ri dhe po e forcon atë. Zakonisht numrat për çdo fazë variojnë 20 deri në 30 aplikantë, ku përfshihen djeme dhe vajza. U zhvon edhe një interes i madh i gjinisë femërore për bërë pjesë e kësaj strukture të rëndësishme. Për këtë vit janë zhvilluar 2 faza rekrutimi, ndërkohë faza e tretë do të zhvillohet në muajin maj. Sot kemi udhëtuar drejt fshatit Palokastër në njësinë administrative CEPO të bashkisë së Gjirokastër. Ndodhet vetëm 5 kilometra larg nga autostrada Gjirokastër-Tepelen dhe është një ndër fshatrat më të hershëm të kësaj zone. Me histori, tradita të hershme dhe banor të dashur punëtor e tepër mikpritës. Sot kemi udhëtuar drejt fshatit Palokastër në njësinë administrative CEPO të bashkisë Gjirokastër. Ndodhet 5 kilometra larg nga autostrada Gjirokastër-Tepelen dhe është një ndër fshatrat më të hershëm të kësaj zone. Me histori, tradita të hershme dhe banor të dashur, punëtor e tepër mikpritës. Banorët e kësaj zone rurale në këtë periudhë janë të angazhuar me punët e stinës, duke vijuar me përkushtim aktivitetet tradicionale që kanë mbajtur gjallë jetën rurale në këtë zonë. Zazavatet me ato merren tani. Grurin e kanë mbjell, me misër me këto. Fshati ka gjithë ato punë. Pastrojmë kasollet, ushqejmë kecat, ushqejmë shelegët, punojmë në bache. Këta që janë një çik më të rinj, një çifte të rinj, dikush ka edhe bakti, dikush ka edhe vreshta. Ja me këto gjëra miren, kopshtra, është një këtu gjiton që bën nga këto perime, gjëra i shesin, edhe rojnë. Kjo është faza më kryesore për fshatin. Në fakt ne si fshat, tradita më e vjetre, më e madhe është perimet. Me perimet Palokastra ka furnizuar me Malijaj, Tepelen, Gjirokastër, e kam fjalën që për perime jemi mjeshtra. Një traditë e zonës. Është traditë, si fshat jemi të veçantë. E mbajnë gjallë banorët? Po. Ka banor që i tregtojnë këto prodhime për të fituar? Ka janë 2-3 familje që janë familje energjike, domethënë që kanë të rinj, që punojnë, mbjellin dhe shesin, më tregtojnë në Gjirokastër perimet. Po këto të pak janë se ne shumica jemi pensionistë. Domethënë tani për shembull këtu në fshat jemi 45 familje. Në 45 familje, 5 familje janë që kanë fuqi punëtore që
punoj, dhe më thënë, ka fuqi që bëjnë për të shitur, pa jo për se unë për vetë e time, për shumë furnizohen vetë, bile perime dhe qojë dhe në Greqi, të fëmijët në Greqi. Blektoria vazhdon të Blektoria këtu janë 5-6 familje që kanë blektori. Për shumë dhe është një stall, a i ka, do në është si tu është i pari, se ka 200 kokë dhi, ka 6 lopë. Kemi mbjell patatet, qepët, salat, edhe në këto, jo spinaq, jo hudhra, jo i kemi mbjell të tëra këto të zonës tani që ka. Kalaja e Palokastrës është një prej dëshmive të rëndësishme të qytetërimeve antike në luginën e Drinos. Rënojat e saj vitet e fundit po tërheqin vëmendjen e arkeologëve të ndryshëm, por edhe një numër të lartë turistësh që zgjedhin ta vizitojnë. Po intereso kur vinë kështu vend shumë, edhe turistë kemi parë që vend. Ati është shumë e vjetër ajo, se unë vajta 60 vjetë këtu. Po ka, ja, vetëm të kalaja që është kalaja lumi, që vinë këtu, në fakt vinë edhe nga këta turistat që i shikojmë që kalojnë me ato makinat, edhe kalojnë nga në lumit, edhe rinë atje. Do mos të kore gusht vinë. Vinë shumë, jo shpesh, po vinë shumë. Vetë jeni të hapur për të mirëpritur turist? Shumë, jo pak, po shumë. Do më thënë, jo për turistët, po për çdo njeri që të jetë, të vi, është i mirëpritur. Vizitorët ndërkohë zbulojnë edhe bukuritë e fshatit, natyrën e tij të paprekur dhe mikpritjen tradicionale, duke i dhënë kështu një shtys të re zhvillimit ekonomik të zonës. Bashkia Tepelen mbështet 50 familje në nevojë me bonus qiraje prej 7.000 lekësh në muaj, duke lehtësuar kështu barën ekonomike të strehimit. Përfitues janë familjet me të ardhurat të ulta, pensionistët dhe personat me aftësi të kufizuar. Bashkia Tepelen vijon mbështetjen për familjet në nevojë përmes skemës së bonusit të qiras, për ata që nuk kanë mundësi të sigurojnë një banesë me të ardhurat e tyre. Aktualisht rreth 50 familje përfitojnë këtë ndihmë financiare me një vlerë prej 7.000 lekësh në muaj, duke lehtësuar kështu barën ekonomike të qiras. Për 2025 janë mbështetur 53 familje, të cilat kanë aplikuar deri në dorë të 2024 dhe janë marrë parasysh të gjitha kërkesat sepse kanë qenë konform ligjit. Bashkia Tepelen ka menduar që të jap një vlerë të caktuar që është 8.000 lekë në muaj për çdo familje dhe duke menduar që i vjen në ndihmë qiras. Ky program synon të mbështes familjet më në nevojë duke përfshirë ato me të ardhurat të ulta, personat me aftësi të kufizuara, të moshuarit pa përkrahje familjare e të tjerë. Bonusin e përfitojnë familjet që janë me të ardhurat të pakta, shumë të pakta, të moshuar, të vetmuar, e përfitojnë gratë të divorcuara që janë pa të ardhura, të rinj që janë pa që nuk janë në marrëdhënie pune. Bashkia Tepelen ka shprehur angazhimin për të vijuar me këtë politikë sociale duke synuar rritjen e numrit të përfituesve në të ardhmen. Fermerët e Bashkisë të Gjirokastrës që kultivojnë lajthi kanë nisur punët e stinës për përgatitjen e kësaj kulture bujqësore. Mihal Nasi, një prej tyre që kultivojnë lajthi që prej vitit 2008 sot kujdeset për rreth 1200 rënë lajthi, duke siguruar një prodhim tepër të kënaqshëm. Megjithatë, sfida kryesore për të dhe fermerët e tjerë mbetet sigurimi i tregut dhe çmimi ulët i produktit që vështirëson përfitimin nga kjo kulturë bujqësore. Fermerët e Bashkisë së Gjirokastrës që merren me kultivimin e lajthis kanë nisur punët e stinës për të përgatitur këtë kulturë bujqësore për sezonin e ri. Kjo është një periudhë e rëndësishme për mirëmbajtjen e tyre, duke përfshirë krahasitjen dhe plerimin me qëllim sigurimin e një prodhimi sa më cilësor. Një ndër fermerët e përkushtuar në këtë kulturë është Mihal Nasi, i cili kultivon lajthi prej vitit 2008. Unë kam bërë rrallimin e lajthive, tani po bëj pastrimin e territorit. Edhe një spërkate dimrore. Presim që të filloj të bëjmë në i plerim, po marrë rreth 2 tonë lajthi në vit. Se kam 15-16 vjet që kam bërë gjithë të punë, gjithë të investim. Megjithatë, pavarësisht suksesit në kultivim, ai përballet me sfida të mëdha që lidhen kryesisht me tregtimin e produktit. Sipas fermerit Nasi, problemi më i madh me të cilin përballen kultivuesit e lajthis në zonë
është sigurimi i tregut dhe çmimi i ulët me të cilin shitet ky produkt. Vetëm vjetë harxova 2.350.000 lek për vjelje dhe për pastrimin e tyre. Lajthia e para dhe kryesorja që të kënaqi dhe Niko Qirin, atë që punon, do që të gjej treg ta shesi. Jemi keq me këtë problem. Çmimi sa vetë bie. Ai thekson se mungesa e një tregu të qëndrueshëm dhe çmimi i pamjaftueshëm për të mbuluar shpenzimet janë sfida kryesore që kufizojnë përfitimin nga kjo kulturë bujqësore. Sinjalistika turistike vazhdon të jetë domosdoshme për objektet historike që ndodhen në luginën e Drinos. Pavarësisht investimeve dhe ndërhyrjeve që janë bërë, përsëri orientimi i turistëve drejt kësaj zone është i vështirë, ndërkohë që nga Drejtoria e Trashëgimisë Kulturore po punohet intensivisht për rifleskimin dhe vendosjen e tabelave informuese dhe atyre orientuese, kryesisht në zonat rurale dhe sitet arkeologjike. Rritja e vizitorëve në qarkun e Gjirokastrës ka bërë që sitet arkeologjike dhe jo vetëm të pajisjen dhe rifreskohen me sinjalistikën e duhur, kryesisht tabelat informuese. Drejtuesi i këtij parku, Shkëlqim Guqe, thotë se tabelat informuese dhe orientuese janë shumë të domosdoshme. Nga monumenti në monument duhet të ketë sinjalistike e cila është e formave të ndryshme, sidomos orientuese dhe informuese. Ato janë të përmasave të ndryshme me qëllim që vizitori të evidentoj historinë e monumentit, se si që kemi përmendur hera herës, të gjitha monumentet kanë historinë e tyre. Por jo vetëm parku arkeologjik apo destinacione turistike të cilat duhet jenë të pajisura me tabelat informuese dhe orientuese, por dhe sinjalistika e cila vjen prej rrugës nacionale drejt destinacionit Antigonez, Adrianopolit, Kalaz, Gjirokastrës, apo monumenteve të tjera si që janë urat dhe objektet e kultit. Pra janë shumë të rëndësishme sinjalistika horizontale, vertikale në pjesët hyrëse të rrugëve dytësore prej rrugëve nacionale. Aq e rëndësishme sa që do të rriste shumë numrin e vizitorëve, të cilët tashmë janë vizitorë që vinë me këmbë, vinë me bicikleta, vinë me makina, por edhe me karavane kuajsh. Gjatë këtyre muajve të parë të vitit, po punohet intensivisht dhe po merren masat e duhura për vendosjen e sinjalistikës. Këto masa janë të rëndësishme pasi lehtësojnë vizitueshmërinë e turistëve. I kemi marrë masat dhe jemi duke bërë freskimin e tabelave informuese, sidomos në hyrje të rrugëve nacionale ku fillojnë ato dytësore dhe përshkruajnë shumë fshatra dhe degëzime ku nga mund të ngatërrohen turistët. Pra për të lehtësuar më mirë vizitueshmërinë është e domosdoshme patjetër rifreskimi dhe orientimi nëpërmjet sinjalistikës horizontale, vertikale, orientuese dhe informuese. Gjirokastra dhe zonat rurale përreth saj po kthehen në destinacion kryesor për shumë turistë të huaj. Galeria e Artit në Sarandë është një ndër rastetet që ky qytet ka. Kjo galeri së fundmi ka planifikuar një sër ekspozitash për sezonin e ri turistik. Artistë mirënjohur po përgatiten që të sjellin veprat e tyre ndër vite. Galeria e Arteve Pamore në Sarandë ka nisur përgatitjet e para për sezonin e ri turistik. Drejtori Lefter Qeko pohon se gjatë kësaj periudhe do të ketë piktor dhe skulptor të mirënjohur që do të sjellin veprat e tyre të larmishme. Për sezonin turistik, neve kemi artistë mirënjohur, piktor dhe skulptor, që kuptohet që këto do realizojnë pas majit, se kështu i kemi planifikuar, tani funksionon si muze arti, dhe kështu kemi mundësit më të mira për të dhënë vlerat që ka kjo galeri e artit Sarandës, kjo galeri bashkiake që i përcjell këtyre vizitorëve që vinë dhe na vizitojnë me ëndje në ditët që kanë kaluar dhe në ditët që do të vinë, që kemi sinjalet, programimet që Saranda do të ketë. Brenda ambienteve të galerisë do të ketë një shumëllojshmëri veprimtarish ndër vite, të piktorëve vendas, por dhe të atyre që jetojnë jashtë Shqipërisë. Do jenë dhe krijimtaria e tyre ndër vite, se kanë qenë artistë që kanë qenë këtu dhe tani jetojnë jashtë shtetit, në Kanada dhe në Greqi ose Itali, edhe dëshira e tyre është që të kenë veprat e tyre, domethënë ndër vite. Dhe në momentet më të fundit që ata i kanë ekspozuar jashtë edhe këtu.
Galeria ekspozon her pas here vepra të zhanerave të ndryshme, ku vit pas viti interesi i vizitorëve për t'i parë këto piktura është i madh. Këtu kemi përfunduar të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë ditar informativ, ndajemi së bashku dhe miropafshim.